Quinn YouTuber a Quinn Gamer a Mr. Gamecast TV unë jam Meci e shënjë dhe vetë e kronin krejtë zi jom qësu me ndritit e në kund të lujt prop hand kundër shukit edhe gafit të peja Kuj, mësë prizreni. Meci, ti që tha Queen YouTuber, a Queen Gamer, a unë jam qëtu të lujtë me ty, në me thonë qëtu në restoran, jena? 1-0 për ta se i lash me myt. Ku jeni më shef ta shpisa? A bol me më kazu që shke me plëku kamerën? Rë. Me po këshirti ose me cë ose me rë. Sot të bo me asë njërën. Që e qartë e ndrit. A? Nëse zbën... Në më qartë batë A ka pak ndim këtona asë ka? Valoj sens po shoh se me E, kome unë qish me qef. mund me dal pi sujt i shkon mirë, ha, qa dera. A i dhe Tara! s'po di qysh me bloku kamera me Po paske. s'ka nevoj me bloku Po kamerën, po, s'po zbën. bën me bloku kamera. Do të servera zbën, a jeni më randa, a Dhe... jeni jashtë? Valoj jom me një vend, dikun jom qëtu majtas. Aja nisi për bajta zjatë të sa? Qa ti ej, mo, mos i prej që ta sen, ej, mo, mo. Ta është djenë ty, Randi. Po me të li, mo, mo ati, mo. Mo, këthe mrapo, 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 A e mrapo. Drit, po, e drit e ok, dina. E drit i qes tash o ka vjen. Mo, mos gjuj me shot gun, ej, mo, mos hargjo energi pa live, mo. Sa zhita, e drit, ate ko, kom nevoj për help. Shko të me të shpet, a qa ti, mos i luj derën, ej, mo derën, mo. Mos këce, o ti me të bord, mos këce. Ku jeni më ne? Mos e qelë tjerën për tëmë. Kujtë ka dole njeme. Ma bërë mas gjuni pa lidhje? Shuki ka jemë shefën Shuki! U mytë që qëllë qaj me të partë, a va va va. Qe. A pa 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 pa. Ma më shqyra aty ma. Qe. Ma bërë ata, ma bërë ata. A, që ka ka lullë isë. Ma lullë, ma, mos të Shuki mu ka shukat. Gafi, Shuki u shukat diqka. Ma aty e ndrit, ma. Që meci për balë meja, a va va va. O, Gafi, e ato fore se ki këzuj ka bere në kontra kështu edhe pishe. Mo, mo me si ati, mo. Karikosht, karikosht, bac, karikosht, karikosht. Që ata du të këqy a ne i të këqy. Në shkoni mora në ne? Ja, o qu kipi zhubit. A, shumë i kena këpute, i kena këpute. Kadole, kadole, si stash. Që kipi po këqy balkon, o so ku zhjo balkon, më slyp, ku zhjo balkon, si s'ko sen. Ose që la bërë? E kini radin, që tash me bohe i gore, që jo edhe shumë. O me qipo, sa e ne këtë nga ka shkonë, se se nësko, hin aty, hin. Shkonë, drejt, shkonë. Shkonë, drejt, shkonë, drejt, a dhe ndrit ti qanë i majtas, drejt. Hini e farë budalë, dikush me neve, hini. Qa, o e ndrit, o mas gjuj, mo aty, mo e ndrit, mo. A e një, ma në një pak, ma në një pak. Une jam. Hajt, qep ju kalzaj. Mranda, mranda, jo musim kalzaj ka jeve, që E Ti Shuki? Mrena, jem që aty të ti, këtë kom të tua, kesh pak ma heret. Unë ja afer frizidirit jam. Aha! Ka rrën, ka rrën. Që tu, diqka o ka bohet. Ishala që kytë tjetëri... E biti vetët. Mu po mungon hard diski, po mungon kartele grafike, tjetër shkëm. Kompjuter, ka bat. Aj, që dhe hongër forën e driki. Kompjuter jom valla. E të shem për pobe? Sa njerë i një me lujt me neve, ej, ku? Ku je me qi? Eci! Për Mateo, Batski! Ej, shapat, s'kom bjetar, ashtë të kom dit? Ate tash, po, kom... Qështë kum ka qi, te? Qështë të po tash? Qenef! Qenef! Qërë këto e drit? Ate ko, po jem! Prit! Ja, këtar, këtar, mos i kalzot i e ndrit i tish. Këtë sen. Prit, mërë vlog, ku është ajo është? A, që, gjitha, gjitha! Kon? A tekën. Ku mëre? A, po. Hep. A letë që afinoja? A shijet mërë kjo këtona. Adep. A janë njëse ta? Ishala nuk muj me livrit, burë. Ja, ja. E ndryt a jo për me etika? Po. Po është zote? Ko e? A po shijin e ure a jo? Po kur s'kar me nazir. Pa po më shaj jo, se kur po lakona po mdoket po dalj. Rjeti re. Rrë qate. Mas t'je vret. Që gënë du. Bad boys, mas që gënë du, ka të në vetë tira. A ju për shonja? Po të në me... Unë e bat që e këllëkurë të atë qënë. Mërë vlo, mas këtë ti që është në shumë e. Mas shë bat së muzika, se me hojnë farë copyrighti. Unë e qëllë të shumë muzika. Diku që kanë qënë muzika, pas që më të indi. A, që të cek. A, Endrit, që ka u po Endrit? A, e bu të qitë. Që të cera? Ubra. A po thukra. Tjera, po vjen njeve për nëmi të tek.
Valla bac musën po e ti. A qëllë ti sa? Po dhe. Uej, unë kështë në amyti dhe veçate? Jo, mërlo. Ta shkëshyri nëse vjen kjo me mvra edhe mu, atërë full cheat. Po këtë konë bashkani. Për t'hi mranda. Qasht, bravo, bravo. Qasht, ka vjen, ka vjen. Ine mranda, bravo. Kështja e mo qështë me hypë nalëse. Dhe nalëtëm. Edhe 1 minutë 26 sekunda i kom për aqitut e kompjetere i shtu. E të të nalëtë, së vëdi qështë me hypë nalëse. Na, që e shkollave. Pas për të përën edhe 6 giga ram, për të më të gojë ram. Po, ola. E ho kërfuar e në qëki. Qa ka përna të shuki, ti, gafi. Forto kam cilin ka ftyra, vor burë. Kafe më slipë së në dytin ka tesh, për të kalëzën e ndriti. Shko të vecet, të vecet është. Vecet shko është ti, unë e jo. Që nërë. Shka jenë qëto banane këtu mërburë? Haj, haj, haj se të bujnë një. A pse bëjta unë e vetën? Së vetin i lojë. Kuku qaj di do vendet mira për më shefej. Valla që të vendet kum... E kum gjetë mirë, po... Mas qaj... Që kjo qitë s'ko ka. A ne qitë s'po të mytë mas i koka qitë. Po valla e qitë s'ko ka. E më gjeti. Qa gjeti? Po valla e qitë. Qitë s'është. Qa më vyti. Qitë s'ose s'ka pas shonë sa me më gjeti s'tu kur heq. Ta ka pa hien me qi, une ku për cilë ta kohë. You fucking... Që i shafoj për shukit pa di edhe për që i shafoj të qysh. Mut! Që, full qitë së që e bërëbërë. Së është e drejtë kjo. Gafi me si po të pokë. Gafi! Kitchen po thot të ej. Kuzhin po thot që është. Që kjo jelë. Po thot që është kuzhin. Që tu e që është kuzhin. Mos t'i vrit shukit? A. Ooo, bravo! Kalao të vita! E shkohë kompi! Kushtë të kallë dhubër që kjy? Bravo, ej! Shkruj! Bravo! Thanks! Qy prapë më ka qitë? Propio me dhune. Për t'hi njara që dhumë. Ka njara që mi që dhumë. A, ju keni më më shefa? Pa. Mere! Mere mre, së kam bot, ej! Së kam po që ka të unë mre? A erdhët ju a? Jojo, lojo, edhe një sekundë, erdhëm. Më zbaj gare. Ah, që me ci? Ku je kafe? Që, ti ku je? Ku, më zbaj ka jo mune. Aaaa! O, që më në të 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 E mërë, qëre? Qysh me bloku për e këta për me asi? Zbon, bërë. A, me ci, ku je me ci? Ej, o qështë da pisqish, a ku e qështë da dojgjë? Shkrim ku je pune, shkrim ku je pune. E, a përshë? Shko shonë se shtu me gjithë, po hinta shkipin. A, vatë ku, veri furt, a? Frisk. Gjyri ka është kjo. Gjyri ku e u koridore. Gafi nuk e kia ty, ftof ti ki, ftof. Ja, mësi kam zërgjish, bërë. Ftof, kush u kjo? Që kjo jashtë që u tori, ftof të ko. Ftof, ty ti kanë këta jashtë. Ani pita, a kem përzit vc dikush, a po... Shkoni në kuzhin, është në zetë në kuzhin. Zetë? Qëri, tretë. Që ta është tja kuzhin? Shukje, i me neve ti, ka jeti shukje? Unë jem shukat. Për qështë duhet më rvlo me ndru njerin? Ej. Ja, veqë... Veqë, unë jem me gjallë. Veqë, jo mërë edhe shukje? Për unë jem me gjallë. Po së të mërë unë? A më li për mu sa misën pa më parasyre dhe vazhdova. Na, që e kërlo unë? Ku, që ka e i këtu mërë? Shkon i shpejt në qeref e kiri këta e? Po muti që ne prinë, se kurinë. Vece. E, lesh. I këshu kitash. A, i njesër mujnë më mëzët. Po vece jave.
Që erdhë, erdhën, të erdhën. Ha! O, që gërë të gjithë! Fërë ju! A, sorry. A, të pytin, a, pëse më rejik e morë shukit? Po s'ka lëzohë për vecë? Po jo, unë e veç ka lëzohë vecë, së duhet të mili vëjtë morë burë, ha? Ku e ndri, ku e ndri ti? Qa që ceri, qa që ceri? Qa që ceri? A, po ave që ceri? A, o, peten që ceri. Tash në sekund fundit vretë, që e tash? Që ko ka bëhet kështë pëdi, që? Kove... Që? Tash, sekund fundit ku me të vratë. Pis i flisht. Që një një? O, që në kariga? Jo, ato në të guma është. O, shët! E nga që më shëtë? Më ka të në cëllokja. Shuj, shuj se kukut. Ukute të të shkejnë. O, që? Që, o, o, që të ulli u kone, të ulli, që magi, magi. Që të ulli u kone. Takatia? Së nusha kështu, asë u kini poj. Që të myti jetë, myti. Po, me shkën e kitu. Që gjithë u kone që të cërë. Valla, bat që ju ka afru forta. Lule, lule, opse mangule. Tu ka dok. Iska po, shune. Mo më se luja në karike në shtu bre, se vendrit, mo bendrit. Iska po, une këtu. O, që ku e që nëfi, që në mëj bre? Ku? Ate, isha le kena nej që cërë shtu me veti. Ku? Lule, lule. Shuki, ku e qove në o, bra. Ku e gjete, dre? Ishko të frizi këtu këtë të tëna. Edhe kone kena. Edhe këtë marketin, që ka mu ki këtë që i ratë, mora qëtu. Vëjtë qëtu him, kështu rënë. Enjoy. A tishtë? Ooooo, këtë full qritë s'ko ka, që ka puna kina. Këtë jeni ko ka, putë ko ka që gje jeni. Ooooo, full qritësa. Ale, tash. Pse të dule mërë? Tash 37 sekunda. Jesë po drugë jetë. Hec, o po, hec për drup mërë. E, unë e pium shef na dika ku mundën i me më gjithë burë. Apo kuptën, dika shumë letë. S'kena nevoj me t'lyp na, me t'lypa që t'ceri. Qëri mëre? E, që t'ceri. Vjen edhe t'myt. A janë nista? Ka di si rapt. Atë! Motat! E, që kjo cico morë burë! Aaaa! Që mune përë? Kujem shef? A përse? Së përdi qka je? I like the movie, movie! A përdi qka jem? E, ku e gjeti që të vend t'i qtu? Aaaa! Që nel? Shë shu, më sfer. Për t'asht t'kallzoju në ajeri zikë kas je? Njërën e kishë tonë apo cilët, bërë. Që e njërën e nëllë të mytë të lypë karika e. O, gafë, ku shë. Një një mra, në atë i kush më ndohët. Ja, ja, këto në ekipat. Shkojmë kështu nëllë, edhe kështu pinetit, mi këshirë. Së pisho kur konë hëgjlo. Që të zonë me po kështu. Isho Allah kërë së më gjenë. Dhe që aty... Këtë garantu me ekipa, s'pi shumë në lopi pistujt. A, hini, hini t'i ku shumë dohët. A, s'po shien, shumë nëllë, s'po shien. Dishtë t'kish me jetë, që kësen. Me kata rrën. Mire ki qëtë që të vendu në zdisha, unë po këm qefë mi u shku njerëzve të pon, burë po këta ishin, po të vrojshin me herën. Ne, këta, si jam fitle stara. Ajt bas, mas kësoj, kom e ta kallëzun i vend të full. Jo, mu më shef, shumë leto mu më shef, unë deshta që ty ofër kumë. Ku je, Endrit? Në porin katë e kini të... Ku ka Kolomuqa? Ku ka Kolomuqa këtu? E, gjoj. Qëre becune shkaj më batit? Për ty që... Shukja, që tu jetu najti edhe kur kur së ka qëa? Ja, ja. O, zote. O, gjeni kja formere, mkëshyke, mkëshyke, mkëshyke. Ko, bat. Së përdiva, la shuki, shumë mire ki gjithë gjithë vend veç. E me ku mi përnu, mira. Po, veç kanë mujtë me gjithë.
Shumë vjetë për burë në zdi që rekret ljurit. Opa! Për pak e shtu thonë qka je, a? Oooo... Isha o s'ka të zënë qki ka jena. Jo, se edhe shuk jo është. S'ka shonë. U mytë të joni jashtë joni me anahini në kushinë edhe tjetëri. Për t'ja ka rrasë atë shukin. Kitchen. I, unë u mytë atë usil që pak për shtrinë, apë për shtrinë. A, qërë që është ka vrojë. E, mërë shuk. Që është gjete? Kusë dëmë finë? Kusë dëmë finë? Qërë, finë? A dhe këmë dhëmë. E, që është gjete gafi? A e pove? Sekonda të fundit, po e posh, sekonda të fundit që këtë mishë. Ai. E, qërë pas ma s'këso a i ko me gjithë venin ma të furt. A dhe s'ka me mujtë ishi ishi që me gjithë. A ne poshpojmë bashka ty. Kusho ve që këtë pakinat vitë. Që këtë ku mi u gjithë ta shumë letë bat. Kush jom be këta 3 vetë ati që gjithë betu bobe. A, ba, ba. Që këtë ku mi u gjithë. A që e gjithë. A përshë sa mirë po gjenë këtë. Se është full qitë. Ta është djenë këtë. Kusho këtë me të bardhë që duhet jashtë. A rohen driti edhe shuk i biskojpi ta? Jo, mërë që e ndritja. Shuk i paskara. Shuk i ro, a? A një ndrit pëse, a i kishti kepe në ngoje që s'mund është më folja? Jo, pa kesh i koncentrum. A i koncentrum. U kujt t'i karika, që kujt t'i... Gafi a i e pari në kata dyti? Jasht jom. Si e jasht? Jasht jom, valla, kështë që kujt u gjyt në nësop jasht për ti. Jasht? Që t'ujnë edhe njoni tjetër të lullet, kushore të lullet u qyrë, mecija? Unë, unë. Qa të tërndafil një kuj shmeci? Dika e hi ti... Si të përfunde dika nështë. E gjitha! Ku? Aaaa, putas! E qka ishë bo miza? Pa kekht? Jo, graj shmeci! Jo, pa i viki e ramud. Ej! A ura shuk e ka qit rjet i krejt, du me thonë... Rryma ta. Ku me ditë që shka shojt ashtë kërë i ka nëllë rrimë, atë t'i jelen, shko mytë edhe një. E kom ditë. Ne, dytin kartë, që shme jypë më vloqe. Pse, e po va? Jo, veç po kontroloj. Që shpo këtë në qira ota që të bërë. Qëri... A din po, e? E, mora, e mo, e. Kalzana, kalzana. RPG, komar, e. RPG mora, e. E di edhe granat mërë edhe krejti me. Gjëre, apo bëj ka me mytë vetën që kjo shizë është. E drit, du ljash shishë. Qe ku ndërësini? Po bëj posh. Për mas gumës kamion. Futja mërë. Ua i! Në kushin, kushin, jo. Jo, qëtona. Bravo, edhe njo. Po trum ka i. Qeqa tje drejt, shko. Po trum kaj, tje kompiterat. Drejt, që ty t'i kaj pote mërdo. Përfuni që aty eki, që t'u ljasht. Bra! Mujke. Kusaj për që ke orm? Batë ke kësher e tash e ndriti. Hajte edhe tash po më shrefim edhe për përfundojmë këtë video. Ka e ndrit? Kërë, jëm të dolje. A, që shurri tash me gafin këtu në WC kokna? Jo, ne jam zi krejt jam, për ju prit juve mu më shef. Mos bëj gare. Qa me bëhun edhe 14 sekunda mërgjën, edhe 12 sekunda. Ik me ci se erda me të myt. E zrit ka je? Me ci po vje gafi. Me ci. Ik me ci, më vece jam, kuku. Kuku. Me ci. A, më vece ja. Më vece ja, që bëne kuku. Ku jeme që kalëzo? Mësë tranoj që tash ku jom? Jashtë mrena? Mrena jashtë? Mrena jom. Në bora? Së përdi tash nëse mbjen dikush tash ku ku për mu ushtu? A, kime dikun tërtin gustu ka po, a? A. E bloku o rëllane. Nuk e ku të më ikësh. Ku do të më ikish? Ha! Sa keni gjallë kur s'munde një më gjithë. Vish pak. Hajde ta shlypëm. Në dytin katë jëmë. Në dytin katë anë jëmë. Dimoj, në dytin katë jëmë. Kujeme ci ku me të hongër, kejt papjek. Po s'pëdi sa jeni
4 vet jeni tash mundën i me mvro me njëherë, ishë armi u cilë ka kumët. E ci... I will find you, and I will kill you. Qysh me bloku për këta? Sko blokim. Zbana? Ja. No, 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 no. Hello. Qysh mi u thirë mëre? Me za, me zi, me vëa, me zdi. Paca, a jeti gjallë? Po. Me po, ku jam unë, ej. Ku e, Endrej? Ku e se mu më kanë shkeli, më kanë mytë të më shkeli dhe e kanë shku. Njoni hini një dhomë tash. Dur për jasaj dhomë o të shku tash. Ku ku e... Këtë kuzhinën e qitin plan. Kur të botë edhe 20 sekunda du me dalë prej këtujt. Se s'kini shansa me më gjithë. Ku jem blok. Delë se mu s'kan shansa, bat. Hajt, se po dalë unë e po bëj fani pak. Hajt, delë ti, kësëm unë e kërëm. Po prej të mu isha mu bëhë dhe diqka ma. Ku jem la? Tu zë rrisi, vici, vëtësë, vëtësë, guys, vëtësë. Rrisi. WNC. Cici, je njeri. Anana. A, që që tjeri, më gjeti. Po është zote gjeti, po pëse pëse me datë? Pa shra zote, burë, qëfar që tjeri, ej. Ta është më gjojnë edhe mu. A që kesh, bat? Që di që kesh, inshallah, nuk vë të bërë. Që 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 Erdë po vo një ardhë. A di që e më kun? Kun lomë 50, jem dojt jashtë e ku marrë lomë për e mollë, qështë edhe jem dojt kitarën tjetër. Identike e ku më bërë. Shoku me mërmendje si u ka pëlqyer që kjo video, mos e me më bërë share like komente dhe shihemi video në ardhshme. Ju përshëndesim. Tëngë tëngë.